që nga data 24 me hënën e re tek Virgjëresha, deri në datën 10 mars që bëhet hëna e re në shenjën e peshqve, të kujdesemi shumë për shëndetin, gripet, viruset, të kujdesemi shumë për jetën tonë të përditshme, sa kemi sa më të organizuar, të gjejmë kohën dhe të çplodhemi, të punojmë, të përfishemi punës, po me një program të ngrejmë barën e përgjegjësisë. Të gjithë ata që do ta kenë periudhën në kaos dhe nuk do të ngrejnë barën e përgjegjësisë, nuk do t'i përfishen punës, nuk do të kenë një përditshmëri të organizuar, do të gjendet më pas përpara pengesave dhe vështirësive që do të reflektojnë në jetën e tyre personale ose në jetën e tyre profesionale. Pra nuk është diçka tragjike, thjesht kërkohet të jemi më të përqendruar, më të organizuar, më të disiplinuar.